Jetë dhe stil në Radio Kontakt. Informacione, këshilla mjekësore, kuriozitete. A keni dëgjuar ndonjëherë për sindromën e Napoleonit? Sindroma Napoleon është një term I përdorur për të përshkruar kompleksin e inferioritetit nga I cili vuajnë disa njerëz të shkurtër. Ata që paraqesin këtë kompleks përjetojnë ndjenja të pamjaftueshmërisë të lidhura me shtatin e tyre. Këta persona kompensojnë shtat shkurtësinë me sjellje negative, duke filluar nga agresiviteti më I madh deri tek xhelozia. Nuk është një shregullim mendor. Disa studime psikologjike konfirmojnë ekzistencën e sindromës së Napoleonit. Duke se njerëzit me shtat të shkurtër kanë më shumë të ngjarë të kenë ndjenja dhe mendime negative ndaj të tjerëve dhe vetvetes. Sipas kësaj logjike, mund të mendohet se shumë nga njerëzit e shkurtër që veprojnë në mënyrë mbrojtëse ose agresive vuajnë deri diku nga sindroma Napoleonit. Ky kompleks duke se është më shpesh tek burrat, veçanërisht tek ata që jetojnë në mjedise konkurruese. Kompleksi Napoleonit mund të përshkruhet si një mekanizëm mbrojtës kundër stigmave të caktuara sociale në lidhje me lartësinë trupore. Është e nevojshme të merret në konsiderat fakti që ky kompleks gjithashtu mund të lidhet me një stereotip shoqëror zhgënjues. Megjithatë, jo të gjithë njerëzit me shtat të vogël janë me të vërtet agresiv ose të prirur për të bërtitur dhe folur shumë. Për të dhehequr vëmendjen e të tjerëve dhe për të vërtetuar vlerën e tyre. Jetë dhe stil në Radio Kontakt. Informacione, këshilla mjekësore, kuriozitete.